kada bi ukit dhe paton të pavë për shkak të veprave penale në vazhdimsi për krimin e armës apo mjetit të rrezikshëm banim 375 paragrafi 1 i kodit penal të Republikës së Kosovës. Veprës penale për ngjimin e personit të zyrtar gjatë kryerjes së detyrës së zyrtarit banim 409 paragrafi 1 i kodit penal të Republikës së Kosovës. Si dhe kundër të akuzuarit paton të pavë dhe për shkak të veprës penale, mbajtja në prostë kontrollës së procedimit të paautorizuar të armëve nga Neni 374 paragrafi 1 i kodit penal të Republikës së Kosovës, sipas akt akuzës së prokurorisë themelore të departamentit për krimet e rënda në Prishtinë. Për vetë rrugë gjykuesi të njësi në seancë të kaluara, seanca e shëtimit të sotëm është seancë publike. Në seancën sot me të pranishëm janë prokurori shtetit Valdet Gashi, i akuzuari Albin Kurti, i akuzuara Albelina Hajiu, e akuzuara Danika, i akuzuari Patan Topade dhe ndrojësi i tij avokati Haji Milaku si pas autorizimit, të dëmtuarat Flora Brovina dhe Blerta Deliu, dëshmitarët Shpesa Gosarci dhe Leonora Halimaj, dëshmitarët Bekim Hajiu, dhe sa mungojnë të akuzuarit Albin Kurti, Albelina Hajiu, Donika Kadaj Bujupi, Vesit, të dëmtuarat, dëshmitarët, Flora Gavina dhe Blerta Deliu Kodra, si dhe dëshmitarit Bekim Hajiu. Për të akuzuarit të cilët kanë qenë tiftuar në mënyrë të rregullt dhe më besin nuk e kanë institutë. Për të akuzuarit Albin Kurti, për të akuzuarit Albin Kurti dhe Donika Kadaj Bujupi, gjykata ka lëshuar drejtësi për sjellje me detyrim nga policia e Kosovës, përkatësisht nga stacioni policor Qendra dhe Jugu në Prishtinë. Dhe si pas informatave nga këto stacione policore për katëse, të njëtit nuk janë gjenë në adresin vendbanimit edhe nasi në shkesat e gjendës. Dhe me qenë se të njëtit nuk ju kam përgjish këtyre fesëve, të fizikos me rrëzëndim, kondër të akuzorve Albin Kurti, Albelina Hajiu dhe Donika Kadaj Bujupi, gjyvata dhe lëshej urdhres për ndalim arrestim dhe dërgim e qendrë të paraburgimit dhe gjithashtu të njëjtve do t'ju caktuat paraburgimi konform në 37 paragrafi 2 kodit procedurës penale të Republikës së Kosovës, të që lidhet me këto çështje dhe të merret urdhresa dhe aktvendime të veçanta. Gjithashtu, kundër të akuzuarve Albin Kurti, Presi, Albelina, Hajiu, dhe Donika Kadaj Bujupi, ju caktohet mbrojtës si pas dhe tyre zyrtare e me shpenzimet të akuzuarve konform në 57 paragrafi 1 në paragrafi 1.2 të kodit të procedurës penale të Republikës së Kosovës. Kryerisht, në qenë se pra nuk ka kushte ligjore për mbajtjen e seancës sot, në pranim u ngjesh të palëve të cilat janë të domosdoshme në procedurë, shqytimi sot e më gjithësorë nuk mund të vazhdoj, kryetari që u për gjithëpust. Kryetari që u për gjithëpust, me rrëvendim, seancë e shqytimi gjithësorë, seancë e shqytimi gjithësorë në këtë qështje penalit, shtyrët një afate pasaktuar, dheri sa të sigurohen pushtet, për mbajtë në kësaj seancë.
și trimis o tun. Va fa bine seamță să ne ducem de DJ pe buzunul de toate.